Mirëmëngjes të gjithëve të nderuar televizionistë, sonte në Repolitics do të diskutojmë pikërisht për raportin më të fundit të Guardia di Financës për çështjen e drogës në Shqipëri, raporti 2017-s. Sot ka patur dhe një vizitë mjaft rëndësishme të ministrit të brendshëm të Italisë, i cili ka folur hapur, ka folur jo vetëm për arritjet në bashkëpunim me palën shqiptare, por ka folur për ata që cilësohen si të paprekshëm, nuk duhet të ketë më të paprekshëm në Shqipëri, sepse në Itali dhe në Europë nuk ka më të paprekshëm, ka thënë ministri i brendshëm italian. Ai gjithashtu ka nënvizuar dhe tre sfidat me të cilat përballet jo vetëm Shqipëria, por gjithë rajoni i Ballkanit. Dhe tre sfidat janë mjaft të forta, nuk është vetëm lufta ndaj narkotikëve, është lufta ndaj terrorizmit, si dhe lufta ndaj apo emigracioni i paligjshëm. Këto janë tre sfidat që ai ka prekur sot në daljen e tij për mediat. Do të kemi mundësi që i trajtojmë këto tema me një panel të nderuar të ftuarish, duke nisur së pari me zonjën Rovena Voda, zëvendës ministre e brendshme. Mirëmëngjes, zonja Voda. Gjithashtu kam të ftuar zotin Aleks Hajdari, ish drejtori dhe drejtues i lartë i policisë. Mirëmbrëma zotin Hajdari, mirëserdhe. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Xhavit Shala është me ne, ekspert për çështjet e sigurisë. Mirëmbrëma zotin Shala, mirëserdhe. Dhe kolegu Armand Bajrami nga ABC News. Mirëmbrëma Armand, mirëserdhe. Mirëmbrëma. Pikërisht përpara se të kalojmë tek kjo temë, do doja që të merremi pak minuta me atë çfarë ka ndodhur vetëm një orë më parë, le të themi bllokimi nga policia i dy patentave të ish ministrit Tahiri. Do të kemi mundësi që të shojmë edhe në foto, janë dy patenta skafi që ai ka marrë në korrik të këtij viti dhe që pa dyshim kanë ngritur një përshtillim të ri rreth pikërisht figurës së Sajmir Tahirit. Do doja ta nisja me mandin në lidhje me këtë çështje, nëse ka ndonjë informacion më tepër rreth këtyre patentave, si është historia, mandin. Faleminderit Denis. Po, ndërkohë shohim në ekran dy patentat, po. Po, çështja është e të paktën dy ditëve më parë, ka qenë një veprim i forcave të policisë Elbasanit ku kanë evidentuar një automjet të tipit Land Rover i cili nuk i është bindur një shenjë stop të oficerëve të policisë. Kjo ka krijuar përshtypje dhe dyshime, ku mbasi është bërë ndalimi i mjetit, është bërë dhe një kontroll fizik dhe aty janë zbuluar një sasi. Ne kemi dhe Land Roverin, nëse e gjallë mundson, po. Është zbuluar një sasi prej 800.000 euro në cash dhe pastaj në kontrollin e mëtejshëm, më të rëndësishëm të mjetit, janë zbuluar edhe tre leje drejtimi, nga të cilat dy kanë qenë leje drejtimi për mjet. Këto që ne po shohim në ekran, jo? Edhe një herë regjia, lutem. Po, kanë qenë leje drejtimi për mjet lundrues, të cilat i përkisnin ish ministrit brendshëm, zotit Sajmir Tahiri, ndërsa një leje tretë ishte një leje drejtimi automjeti, i cili i përkiste bashkëshortes së ish ministrit. Pra, leja drejtimi është për automjet, për bashkëshortën e zotit Tahiri. E bashkëshortes është për automjet, ndërsa ato të zotit Tahiri janë për mjet lundrues. Mjet lundrues janë dy lloje, njëra është për mjet lundrues mbi 10 tonë dhe tjetra është mbi 100 tonë. Janë të dyja të marra në një harkohor të shkurtër në korrik të 2017-s. Në deklarimet e pare që ka dhënë para oficerëve të policisë gjyqësore të Elbasanit, 25 vjeçari Sota ka pretenduar që është mik me drejtuesin, me shoferin e zotit Tahiri dhe janë takuar për shkak miqësisë tyre dhe sipas tij ka qenë një pakujdesi e tij që i ka lënë në automjetin e tij. Ndërkohë, sasia e parave, çfarë është deklaruar për to? Në lidhje me sasinë e parave, vetë shtetasi i ndaluar. Ky është mjeti ku është gjetur pikërisht, është bllokuar. Në lidhje me sasinë e parave dhe dy patentat e tij. Vetë 25 vjeçari ka pretenduar për shkak se është vetë drejtues administrator i një shoqërie biznesi, po ashtu është bir i një biznesmeni ndërtimi. Ai ka pretenduar që janë para të cilat nevojiteshin për disa pagesa në funksion të blerjeve menaxhimit të biznesit të tij. Por sipas policisë, paktën në informacionet e drejtanishme, është që ai nuk kishte një dokument faturë apo që ta faktonte dhe ta provonte këtë pretendim. Aktualisht mbi 25 vjeçarin Sota, paktën dyshohet deri tani për tre vepra penale, ajo e fshehjes të ardhurave, e kundërshtimit punojësit të policisë dhe drejtim me mjeti pa patentë. Ndërkohë, nga një reagim shumë i shkurtër i Tahirit, ai ka thënë nuk kam ç'të them për momentin, nuk kam koment. A ka lidhje kjo sasi e parave me patentat? Deri tani çfarë hetimesh po zhvillohen? Jemi akoma në faza paraprake dhe nuk mund të flasim për një lidhje mes të dyjave, mes patentave dhe sasisë eurove, po ajo çka ka surprizuar dhe oficerët e policisë është fakti që zoti Tahiri aktualisht, siç e dimë gjithë, është nën hetim për një çështje tjetër, ajo e
e trafikut narkotikëve dhe problemi është që të paktën këto dokumenta parimisht duhet të ishin në banesën e zotit Tahiri, ku vetëm para pak ditësh oficerët e policisë gjyqësore të prokurisë për krimet e rënda kanë bërë një kontroll fizik të banesës të lejuar nga Kuvendi i Republikës dhe parimisht këto dokumenta besoj se duhet të ishin në dokumenta janë të dyja të lishme apo jo, dy patentat në banesën, në informacionet e drejtanishme po. Nga ato që ne shohim kemi me vula, me gjitha, me firma, nuk kemi diçka të banishme. Gjithsesi ato do të nënshtrohen në ka faza ligjore proceduriale dhe për vërtetimin e tyre, po paraprakisht pak në pretendohet që... Edhe njërë mandi, kush e ka bërë ndalimin? Ka qenë policia Elbasanit dhe më pas i është referuar prokurisë këtë qështje? Policia Elbasanit është akoma faza, qështje është në fazë fillestare dhe me kalimin e kohës, a i do paraqitet për mas sigurie në gjukat dhe do procedohet në qështje. Dhe diçka të fundit, me qenë se ka një grup hetimor prokurorësh për Sajmir Tahirin, a janë interesuar ata në lidhje me këtë ndalim? Deri në të moment nuk kam informacion për një gjë të tillë, por kjo nuk përjashtohet në ditën e vijimë që edhe prokurorët e Krimit të Rënda të kërkojnë informacione të kësaj natyre për nëse ka një lidhje mes dy ngjarjeve. Mirë, zoja Vota, nëse keni ndonjë informacion për këtë ngjarje apo do të kalojmë tek tema tjetër? Besoj kalojmë tek tema tjetër, sepse nuk keni mund të jap asnjë prononcim për momentin, edhe unë si zoti Tahiri mund të them nuk kam asnjë koment derisa të zbardhet dhe të kuptojmë realisht se si është e vërteta. Jeni informuar për këtë që ka ndodhur apo nuk? Të them të drejtën, sot ka qenë një ditë shumë e ngarkuar për mua si zëvendës ministre personalisht për shkak edhe të vizitës së ministrit Brëndshëm Initi, por edhe të aktivitetet e tjera që kisha mbas dite. Sigurisht jam informuar, por shumë shkurt dhe nuk mund të jap detaje sepse e qartë. Mirë, të falenderoj, vetëm diçka të shkurtër me zotin Hajdari, përsa i përket marjes kësaj lloj patente, si procedohet, nëse keni informacion? Nuk mund të them se kam informacion plot për mënyrën e marjes patentës, por ajo që bjen syja se do analizosh problemi i dy patenta që disponon zoti Tahiri, që gjenden në automjetin e një biznesmeni, sepse përsa i përket vlerës parave që janë gjetur në automjet, normalisht duhet shprehet prokuria që ne të themi se kujt i përkasin ato mjet dhe nuk e quaj dhe etike që të merrem me pjesë në vlera monetare. Ajo që të mbështetet dyshimet e prokurorisë, vonesat që u krijuan në kontrollin e banesë, leja që u dha nga kuvendi për lejen e kontrollit të banesë zotit Tahiri, pak a shumë vërtetën pretendimet që kishte prokuria krimet të rënda lidhur me pengesën që u kriju për kontrollin e banesë, vonesën, sepse normalisht ai kontroll banesë që u kriju mas 8 ditësh apo 12 ditësh kuptoj që ishte thjesht një veprim procedural për të përfunduar dhe nuk kishte ndonjë vlerë për sa i përket gjetjes apo dokumentimit të provave që mund kërkohet prokuria. Fatkeqësisht për fatin e keq zotit Tahiri, ato dy le drejtimi u gjetën para 3 ditësh në automjetin e një biznesmeni gjatë një kontrolli rutinë nga organet e policisë drejtorisë vendore Elbasan. Ju keni patur informacion për këtë ngjarje apo sot e mësuat? Jo, sot e mësuam ne nëpërmjet media. Okej. Zoti Shala, keni një koment për këtë? Kalojmë tek tema tjetër. Okej, mirë. Kjo pa ka qenë ajo çfarë ka ndodhur në 2 orët e fundit, gjithsesi pritet që nesër gjykata e Elbasanit të ketë një vendimarrje në lidhje me biznesmenin Sota, të cilit ju gjet pikërisht kjo sasi e konsiderueshme. Ne do të kalojmë tek tema për cilën ne kishim përgatitur sot, është raporti për kanabisin për vitin 2017. Ndjekim kronikën dhe më pas menjëherë me zëvendës ministrin e Brendshëm. Një raport i detajuar i Guardadi Financa për monitorimin nga aerit të territorit shqiptar për të identifikuar parcelat e mbjella me kanabis, kam bërritur në përfundimin se në vitin 2017, është vetëm 1% e sasis që u kultivua krasuar me vitin 2016. Raporti thekson se nëse në vitin 2016 janë zbuluar 2086 parcela me kanabis, në 2017 janë kultivuar vetëm 88 parcela. Si pas raportit në vitin 2016 u shkatruan 753.468 bim kanabis, falë monitorimeve që u bën nga aeri, ndërsa në vitin 2017 u asgjësuan 4.844 bim narkotike nga monitorimi nga aeri deri në 15 shtator 2016, ndërkohë që fluturimet janë zgjatur deri në 15 tetor, kur janë zbuluar dhe 2 parcela të tjera, duke bërë që në total të zhduken 90 parcela me kanabis. Stefano Skrepanti, shefi repartit të tretë të Guardia di Finanças, gjatë prezantimit raportit, u shpreh se është rritur sipërfaqja e monitoruar me avion.
23,77% della superficie territoriale albanese di interesse, con un incremento di circa il 40% in più del 2016. Cosa vuol dire superficie di interesse? Significa tutta la potenza attività svolta in questi 4 anni ha determinato una evidente decrescita della coltivazione dello stupefacente sul territorio. Ndërkohë, komandanti i Guardës di Financa, Gjorgj Toski, bëri publike shifrat e drogës së sekuestruar në 2016-ën. Vetëm në vitin e fundit, në këtë skenar, apo në këtë kontekst, Guardia di Financa ka sekuestruar qoftë në rrugë detare, qoftë në përmjet shërbimeve që ka kryer në bregun, gjatë bregut, për mbi 33 tonelata lëndësh narkotike, me një rritje të barabart me 167% në krahasim me 2016-ën, atëherë ku sekuestruan rreth 12 tonelata të tilla. Raporti i Guardës di Financa tregon se janë shkatruar 100% të sipërfaqeve të kultivuara me kanabis, të cilat janë zbuluar nga monitorimi që është bërë nga ajri. Ky është një përmbledhje e raportit të publikuar në fakt që dje nga raportet në mënyrë ekskluzive dhe sot pikërisht të bërë publik nga ministri i Brendshëm italian dhe le themi pala italiane Guardia di Financa. Zonja Voda, atëherë, çfarë është përmirësuar në raport me 2016-ën? Ku e shikoni pikën e fortë të punës së policisë së shtetit gjatë një viti? Po, në fakt, sigurisht që do të filloja me kolegët tanë italian. Këtë herë, misioni fluturimeve ka filluar shumë herët për të gjetur të papërgatitur kultivuesit e bimve narkotike. Ka filluar pra që në mars, në periudhën kur fillon edhe kultivimi, dhe sigurisht ka zgjatur edhe në një periudhë pothuajse 40 ditore më shumë se sa herët e tjera kur ka pas operacione fluturimi. Pra, kontrolli, misionet e fluturimit kanë qënë më të shumë ta në numër, në orë fluturimi pa tjetër, por edhe cikli i monitorimit ka qënë më i gjatë. Kjo përsa i përket kolegë dhe tanë italian që sigurisht ne i falenderuam sot për punën e shkëllqyër që ata kanë bërë në bashkëpunim me policinë shqiptare. Jo vetëm kjo, por në fakt, policia shqiptare ka miratuar që në fillim me një urdhër të drejtorit përgjithshëm policisë shtetit, një plan operacional të kontrollit të territorit, të kontrollit të vazhdueshëm të territorit në të gjithë territorin e Shqipërisë dhe sigurisht edhe implementimi i një sistemi informatik shumë modern, alfa narkotik i policisë shqiptare, i implementuar nga vetë policia shqiptare për të futur në një sistem të gjurmueshëm të gjitha informacionet që vinë nga agjencitë lizbatuese dhe për të bërë të mundur nëpërmjet këtij sistemi kontrollin e territorit në të gjitha rajonet e Shqipërisë. Kështu duke pasur një kontroll shumë të mirë territori këtë radhë, duke u përgatitur më mirë për një kontroll territori, por edhe të gjurmueshëm si thash nëpërmjet sistemit elektronik alfa gis narkotik, është bërë e mundur sigurisht e gjitha kjo histori suksesi patjetër, por duke mos harruar këtu edhe luftën pa kompromis edhe ndaj punojësve të policisë të korrupuar apo të involvuar në veprimtari kriminale, pra në luftë, në kultivim apo trafikimin e kanabis. Ne do të diskutojmë gjatë emisionit, po mund të themi sot cila është zona ose cilat janë ato spote që ka Shqipëria me kanabis? Në fakt, nisur nga rezultatet e raportit të vitit 2017, unë jam krenare sot të them që ne nuk mund të flasim për hotspote. Pra, ne nuk mund të flasim më për zonat të nxehta ku kultivohet kanabis. Asë në veri, asë në jug, asë gjikundit? Ka parcela, janë identifikuar parcela të shpërndara në teritorin e Shqipërisë, kryesisht ndoshta në jug, por parcela shumë të vogla, në zona malore shumë të thella, pra, është bërë përfundimisht, si thua, shkëputja e fermerve të involvuar në kultivimin e kanabisit, por sigurisht kjo fal edhe planit të masave të dedikuar kjo planit kombëtar të kultivimit, kundër kultivimit dhe trafikimit kanabisit, miratuar me vendimin e qeverisë në mars të vitit të këtij viti 2017, duke u afruar në një qasje gjithëpërfshirëse të gjitha institucioneve shqiptare në luftën kundër kanabisit. Okej, zoti Hajdari, ju si e lexuat këtë raport dhe e besoni si ish drejtues policie, ish drejtues i lartë, se ka një përmirësim të ndjeshëm? Përsa i përket raporti mund të shikojmë dy këndvështrime. Është pjesa parë që në bibazën e 23% apo 27%, 23.77% teritori që është monitoruar nga Guardia di Financa,
domethënë janë identifikuar vetëm 90 parcelat në Moskva. Më pak. Me bimë narkotike kanabisative. Dhe është pjesë e dytë që ministri i punëve të brendshme të Italisë kërkon goditjen e personave të paprekshëm. Po. Personat fort. Po do ta prekim në atë moment, po mendemi tek kanabis, a është Shqipëria ndërsa, e kanabizuar siç ishte 10 apo jo? Me çdo lloj statistike, nga statistikat edhe nga që shifrohet në teren, si vjet niveli i kultivimit të kanabisit nuk krahasohet me vitin 2016. Po. Kjo për të bërë çik replik, domethënë nuk lidhet thjesht sepse unë nuk gjykoj ky plan i veprimi që thot zonja zëvendësministri, ky plan i veprimi ka ekzistuar ndër vite. Po. Këto lloj masash janë marrë në mënyrë permanente nga vitin në vit, paktën po flas vitet e fundit. E vetmja gjë që ka ndryshuar si vjet është sistemi ku lidhen dhënat që vijnë nga punëtorë policie, nga burime ndryshme informacione, nga shërbimi informativ me radhë për të identifikuar vendodhjet dhe pikat ku janë problematike për sa i përket kultivimit të bimës narkotike kanabisative. Unë mendoj që problemi i kanabisit si vjet nuk duhet të thotë poshtë pjesën e punës mirë që ka bërë organizata policisë për sa i përket kanabisit, por absolutisht lidhet me sasitë e kanabisit që janë kultivuar dhe janë aktualisht gjendje në brenda territorit shqiptar, jo thjesht për arsyeën sepse nuk kanë arritur që të kalojnë kufit për të drejt vendeve të BE-s, por është treg i ngopur për shkak të sasisë më, sepse vitin që kaloi di që gjithë Shqipëria ka qenë lazarat për jashtë lazarati që nuk kishte ishte si simbol për sa i përket kultivimit sepse dieshi s'kishte asnjë rrënjë kanabisative në zonën e lazaratit. Kurse e gjithë territori shqiptar ka qenë i kultivuar me kanabis si asnjëherë tjetër më parë. E gjithë ato zona për sa i përket zonat thella për si vjet, kanabis ka pasur edhe në Rinas. Besoj që nuk është Rinas si zonë thellë. Të evidentuara këtë vit që flasim. Në Rinas është një operacioni i policisë i sinjalizuar, informacioni fillestar ka qenë i policisë Vorës, madje ka pasur një konflikt mes policisë Vorës apo Tiranës për çështje juridiksioni. Unë kam qenë, jam vetë dëshmitar, e kam vizituar për shkak për efekt një raportimi për televizionin ku punoj, ishte në pjesën e ishte repartit ushtarak të Rinasit. Për tunelin e ke fjalë? Tuneli. Okej, okay, malër se kam pjesë më vonë se apo jo, apo strehon. Doja të saksoj. Ka qenë ai zonë dukshme. Jo, doja të saksoja vetëm pjesën që ishte vetëm 300 metra në Via Irore larg aeroportit të Rinas. Dhe gjatë gjithkohës që qëndroi aty, dëgjoje kemi një kronik shumë bukur për këtë, sepse kemi pjesë që droga është të futur në për ambiente të fshehura. Zoti Shale, ju shikoni ka një ndryshim të qasjes së luftës ndaj lëndëve narkotike? Jo, unë në fakt me këtë problem në luftës kundër kanabisin jam marrë herët që në vitin 2001-2002, kur kam qenë drejtor policie në qakun e Fier dhe ka qenë një problematik e hershme atje dhe hartuam për herë të parë strategjinë antikanabis dhe rezultatet ishin që brenda një periudhe të shkurtër ne arritëm që e Fier gati ta nxjerrim nga harta brenda gati 2 vitesh. Kjo strategji më pas u urdhërua të bëhet në shkallë kombëtare. Dhe problemet, Shqipëria ka pasë vazhdimisht probleme me kanabisin, nuk është se ky është problemi viteve të fundit, po të shifrave, unë kam studiuar, kam botuar 2 libra për këtë problem, dhe ka qenë vazhdimisht problem. Puna është sa ka qenë, cili ka qenë thelbi i ati suksesi që them që është arritur këtë vit. Ne jemi rikëthyër për ndalimit të kultivimit. Ky që i suksesit antikanabis është për ndalimit kultivimit. Nëse ti e përqendron luftën vetëm te korrjet e të tjerat, e je, domethënë ti do arrish rezultat, sepse do identifikojnë në bashkëpunim me gardat e financave e tjera, por dëmi që shkaktohet është i madh, qoftë ekonomik për fshatarët, për gjithçka, por nëse arrihet në maksimum të parandalohet kultivimi, atëherë rezultatet janë të prekshme. Dhe unë si vjet jam i sigurt, edhe si qendër studimore jemi marrë me këtë, është punuar për parandalimin dhe thelbi i strategjisë që është ajo strategji në fakt, strategji dhe plan veprimi bashkë, por si quhet plan veprimi dhe është me ratumën e VKM, po është një strategji e mirëfillt antikanabis, është i ripunimi aty asaj strategjie që ka qenë më përpara dhe synimi i asaj, thelbi i asaj është parandalimi i kultivimit. Nëse ne nuk do merremi me parandalimin e kultivimit, pastaj ka pasojë të mëdha. Dhe përveç kësaj, desha të shtoj edhe këtë kanabisi, lufta kundër kanabisit është në teoritë e sigurisë mund ta quajmë një kërcënim për sigurinë që dush sigurizuar, që do thotë dush ndjekur vazhdimisht me masa shtesë. Dhe si vjet kjo është risigurizuar si problem, pra është janë marrë masa të mëdha shtesë për ta parandaluar. Dhe goditë kanë qenë pa këtu sepse ka një perceptim në popull që
kanabisi, si që e thonë edhe ju, ka ekzistuar ndër vite, është një fenomen që duke sikur është në dorë të politikës, herë lëshon, herë frenon. Hasë nuk është ndonjë gjë e rrezikshme për vendin sepse është një drogë lehtë. Ka qenë ky problem ka qenë si realisht ndaj kanabisit? Ky problem ka qenë vazhdimisht. Unë po them në 2005-ën unë kam motuar një libër penalizimi kanabopolitik, zë kam quajtur kanabopolitik. Por politikën me kanabisin nuk e bën asnjëherë as pozita as opozita. Politikën me kanabisin e bën kultivuesit. E bën ata që porsin, ata gjithmonë në çdo moment përpiqen që ta shfrytëzojnë politikën për interesat e tyre, nuk është se i shfrytëzojnë politikën ata. Ju po thoni, ju po absolutisht, absolutisht ka shifra. Nëse i referohemi 2016 ka masivitet kanabisin në gjithë territorin. Në 2000 unë gjykoj që në 2016-ën u hoq dorë nga parandalimi i kultivimit, u hoq dorë nga parandalimi. Si vjet, si vjet kishte, çka cili ishte ndryshimi si vjet nga vjet për sa i përket punë parandaluese për mbjelljen kultivimit. Nëse flas për mbjelljen, faza e parë tek është bërë për mbjelljen, ndryshe faza e parë tek plani veprimit është faza sensibilizuese. Pikrisht, është bërë, absolutisht është bërë. Gjë tjetër, ose ndryshim nga vitet e tija, përsa, bile si vjetë... Faza se sensibilizusa, Alex, është bërë vit për vit. Por, ka qenë... Sa posta janë... Sa posta ka pasit... Ka qenë gjithmonë fazë me gjasme, bëjmë me gjasme. Me gjasme. Nuk është bërë punë për andaluse. Sa flet palosi dhe posta janë shpërndat në vitin 2017 për fazën sensibilizuese për kanabis. Postra po të mori element, po të mori element fare thelbësor. 2002-2003 kur s'kisha asnjë tjetër komunikimi. Po sot i ke të gjitha mjetet që ti ta përcjellësh mesazhin. Sa aktivitete kemi zhvilluar për fazën sensibilizuese? Njerëzit morën mesazhin e qartë që nuk do që kanabisi do luftohet, do parandalohet mbjellja. Sa aktivitete pyetje e drejt për drejt. Sa aktivitete janë zhvilluar për fazën parandaluese? Aktivitete jemi dyndur, kemi 15 vjet që zhvillojmë për kanabisin. Jo, mirë, dakor, megjithëse ti shumë mirë ku ke qenë drejtori policie, po të shënosh, boshim filloshim aktivitetet dhe gjithmonë shkonte kjo punë me gjasme. Aktivitetet kemi bën në Lezrat, janë bën në Lezrat, edhe përpara aktivitetet janë bën në territorin e Shqipërisë. Pra, janë bën kudo dhe ka vazhduar. Puna është seriozitet për ta dhe un shikoj këtë, ajo duket edhe nga shifrat, nuk është ajo. Mirë, ja do të ta fokusoj tek zonja Voda, të kuptojmë edhe ne si publik çfarë ndodhi kësaj radhe. Zoti Xhafa u mundua të thoshte diçka sot, pranoi gabimet e bëra në të kaluarën, po tha me iniciativën e veçantë të Ramës dhe punën e shkëlqyer të policisë, këtë vit është ndryshe. Pse ishte ndryshe këtë vit, zonja Voda? Ishte ndryshe sepse duhet të kthehem pak tek fjala që tha zoti Shala, duke qenë se policia e shtetit në fakt ministri Brendshëm e preku pak pas suksesit të goditjes së Lazaratit në vitin 2014, pra suksesit të dukshëm të vitit 2014. Po, a mund ta mbaroj fjalën, të lutem? Pas suksesit të 2014-s, po edhe rezultateve të mira deri në 2015-ën, unë mendoj që policia u gjend e papërgatitur nga plani të gjitha grupeve kriminale për të gjetur hapësira të reja në territor për kultivimin e kësaj bime. Sigurisht, pranojmë që ka pasur edhe efektiv policie të inkriminuar, dhe për këtë mjafton të kujtoj që nga viti 2013 dhe deri në vitin 2017, numri i oficerëve të policisë të proceduar me masa disiplinore, por dhe të përjashtuar nga policia e shtetit, ka qenë një trend gjithmonë në rritje dhe shumë larg numrit të policëve të proceduar vite më parë. Ndërkohë, ne erdhëm me një qasje të re, kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar, një qasje të re, me një mendim të ri, duke parë mënyrën se si operuan. Kur ndryshoi kjo qasje? Po, qasje e re, duke bërë qasje. Po patjetër, sepse vullneti jemi pak cinik me largimin e Tahirit, ndryshoi qasja? Jo, absolutisht, sepse fakti që ka pasur një numër të madh bimësh të azgjësuara të kanabisit, sigurisht do të thotë që policia ka punuar. Se në mos policia nuk do të kishte punuar, nuk do të kishim atë numër aq të madh bimësh të azgjësuara. Por, thash, policia është gjetur e papërgatitur këtë radhë që me planin e ri të veprimit, pra me një plan masash ligjore por edhe institucionale dhe me një qasje të re gjithpërfshirëse, duke përfshirë edhe fazën e sensibilizimit, por edhe fazën e parandalimit që në momentin e kultivimit. Kjo ishte lufta pa kompromis dhe goditja më e fort për të gjetur të kultivuesit të papërgatitur. Ka pasur zëtri dhe ku keni qenë ju, por që nuk ka në rezultat. Nuk ka në rezultat se ju e latë Lazaratin aty, e latë Dukagjinin aty, doli dhe kryeministri mërë, Lazarati është 120 hektare, bëtë gjithë Shqipërin kanabis, nga jugun veri, sepse ky është vendim politik. Që të lutem, vetëm për vullnet politik nuk mund të flasim. Imaginu për mundon vullneti politik, se si mund të inkurajohen kultivuesit e kanabis
policisë për të mbjellë kanabis. E kishte kanabis në qytetin politik, por edhe luftën pa kompromis ndaj fenomenit. Nuk e di sa drejt. Ke pyetje mandi? Jo, nuk e di sa drejt është logjika që policia ka qenë pa përgatitur. Nuk e di pse duhet përgatitet policia për të luftuar krimin dhe për të luftuar veprimtarinë e paligjshme. Dhe pastaj më fal, duke marrë shkas nga fjala juaj për përmendët numrin gjithmonë rritje të procedimeve policëve të proceduar. Besoni se është mjaftueshme, kjo është në formën e pyetjes, është mjaftueshme që një polic i inkriminuar i përfshirë në kultivimin e lëndës narkotike në forma të caktuara, qoftë si mbështetës, qoftë si garantor apo qoftë edhe nuk e di si pjesë i roje. Mjafton vetëm përjashtimi procedimi i tij disiplinor, vërejtja apo përjashtimi nga radhët e policisë. Jo, absolutisht. A duhet shkojë ai mbas hekurave? Po, janë dërguar në prokurori. Po sa janë dërguar? Me akuzat veçanta, un kam një numër punonjës policie të proceduar, janë rreth 19 punonjës policie të proceduar penalisht. Po, 19 besoni se vetëm 19. Ndërkohë që flasim vetëm 19 persona. 5, jo 5, po 4 në 2010, flasim për 5 në 2013. Po flisnim për atë, për 2016, para strategjisë antikanabis që ka dhënë frytet e veta, nuk besoni se vetëm 19 punonjës policie kanë qenë përfshirë. Flasim për ata që janë proceduar penalisht. Po, fakti që ka qenë proceduar do thotë për ata ka pasur prova. Po, ka pasur prova. Të prova patjetër. Nuk mendon se kjo është një shifër, është një pikë në oqean. Është një pikë në oqean para pronësve të policisë që mund të kenë qenë përfshirë. Unë ndoshta do të afrohesha pak me qasjen tënde dhe duke u nisur edhe nga kjo logjike juaja, të cilën unë nuk dua ta hedh poshtë. Ndoshta në radhët e policisë kemi ende punonjës policie të korruptuar. Si po shkon vetingu në këtë rast me gjëra? Të korruptuar dhe ndoshta kjo është edhe një nga prioritetet kryesore të Ministrisë Brendshme që kemi shpallur, pikërisht pjesa e vetingut në policinë e shtetit, pra një skanim i të gjithë punonjësve të policisë së shtetit pa përjashtim. Ne kemi nisur, është ngritur grupi i punës, është ngritur grupi i punës në urdhër të ministrit, e udhëheq një nga zëvendësministrat e punëve të brendshme. Po kam pyetur disa herë dhe s'më kanë thënë kush cili zëvendësministër. Ju zoti Julian Hodaj. Julian Hodaj drejton. Zoti Julian Hodaj do drejtoj komisionin i cili do të merret me procesin e vetingut në radhët e policisë së shtetit. Për momentin kemi ngritur grupin e punës për të siguruar sigurisht një bazë mbrëmjellë ligjore, sepse ky proces vetingu patjetër që duhet bërë mbi një bazë ligjore dhe për të përcaktuar kriteret të cilave do duhet i nështrohen punonjësit e policisë në këtë proces screening, pra në këtë proces vetingu. Faleminderit zoti Hajdari. Për sa i përket numrit punonjësve të policisë që janë mund të ketë filluar ecuria disiplinore apo janë ndjekur penalisht në vitet më përpashme. Absolutisht në asnjë moment, të paktën po flasim për vitet e fundit, për implikim të punojësve të policisë, dhe aq më tepër për implikim drejtuesve të lartë policisë në kultivim dhe trafikimin e kanabisit për jashtë vitin 2016, nuk është diskutuar ndonjëherë në organizatën e policisë. Mund të ketë pasur raste sporadike dhe raste shputura, por në rastin konkret kemi edhe zotin Gjafa që e pranoi prezencë gjithë mediave që ka drejtues të lartë policie, të cilët ka dhëna si janë implikuar në kultivimit dhe në trafikimit lëndë. E kam dhënë mediat, nuk pe themon. Plus që një pyetje policie që ka qenë atë periudhë në 2011 në drejtor policie që mbulon të zonë e Lazaratit, të mos dënoj, as procedoj, dhe më thërë, unë me këtë qasje nuk shkoj dot. Jo, nuk ka lidhe me Lazaratit, po them për gjithë Shqipërinë. Dhe një pyetje që kam për zonja zëvendës ministre, materialin që dispononi nga shërbimi informativ për drejtues të lartë me emra dhe me fakte që janë të implikuar në kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Çfarë bëjmë atë deri më sot? Të shkonim para drejtësisë. Materialin që dispononi ministri nga shërbimet informative shtetërore për punojës policie në nivele të larta, policie të implikuar në kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Ekziston një material i tillë? Sigurisht që ne brenda ministrisë kemi një shërbim për çështjet e brendshme dhe ankesa. Po, shërbimi. Po, patjetër. I cili veprimtarina ka rregulluar me ligj, sigurisht që shërbimi i cili monitoron në një farë mënyre performancën, nëse u ta them profesionale, po rastin e korrupsionit të punojësve të policisë, i cili sigurisht unë flasë që nga periudha që jam zëvendësministre, sigurisht që do punoj, do të mbledh informacion, në rase kur ka pasur informacion dhe prova, punojësit e policisë janë quar para organit akuzës, janë arrestuar apo janë quar para organit akuzës, por unë nuk di të ketë pasur rastet të tila para 2013. Nëse s'ka pas, para 2013, nuk e di.
nuk e di implikimit të punojësit politikë. Nuk e di me sa të drejtë morale mund të flisni, mund të si me drejtë morale, në çfarë kuptimi? Po çfarë drejtë morale sepse nuk di të ketë pasur ndonjë numër të madh punojësish të proceduar në atë kohë për për hapjen e këtij fenomeni, sepse fenomeni ka qenë i dukshëm. Organizatet sy të gjithëve. Jo, nuk vetëm siç ka qenë 2016-a në për kohën që po flasim zonë problematika që në zonën Lazarati. 2016-a. Themon me zona pa problem fare. Nëse unë ju them që nuk ka pas kanabis këtu, nuk jam korrekt me veten time dhe me ju. Ndërkohë që çuditërisht u jeni fshehur me Ramen se viti 2016 për sa i përket kultivimit. Nga Guardia di Financa shton që vetëm 900 ton parafërsisht i prodhonte vetëm Lazarati. Ose ku i prodhonte? I gjithë Lazarati është 140 hektar. Kto të prodhon 900 ton? Ku prodhon? A ishte Lazarati, Guardia di Financa dhe të tha, me 17% të sipërfaqes monitoruar nga Guardia di Financa, ishte 5 fishimi i vitit 2015. Ju këtë gjithë Shqipërinë Lazarat. Godit e me armë, o zotë. Godit, këtë gjithë Shqipërinë Lazarat. Nëse quni Shqipërinë më të vogël se sa Lazarati, ju kërkojnë dijes. E kishë gjithë Shqipërinë Lazarat. Ishte ashtë gjitha ne. Okay. Që nuk keni të drejtën morale që të flisni. Kalojmë në një tjetër moment të rëndësishëm të bisedës dhe më pas në njërë me Zotin Shala, po do ndjekim një material pikërisht është ministri italian që flet për të paprekshmit dhe gjithashtu ministri Gjafa. Ndjekim insertin dhe rikthehemi me njërë në studio. Pas publikimit të raportit të Guardia di Financa, ministri i Brendshëm italian Marco Minniti ka kërkuar që të goditen grupet kriminale, të cilat etiketohen si të paprekshme. I pranishëm në prezantimin e raportit të Guardia di Financa, ministri i Brendshëm Italis vlerësoi bashkëpunimin me autoritetet shqiptare. Ne duhet të godasim trafikantët, organizatat e mëdha që menaxhojnë këto trafiqe, duhet të godasim të ashtuquajturit të paprekshëm. Sepse në Europë, në Shqipëri, në Itali, nuk ka të paprekshëm. Që prej viti 2013 dhe në 2017 ne kemi parë një rritje progresive të kapacitetit operativ dhe një rritje progresive edhe të rezultateve. Edhe Fatmi Gjafaj vuri theksin dhe sekuestrimi pasurive të grupeve kriminale dhe tha se tashmë nuk ka më zonat të paprekshme që policia nuk ndërhyn dot. Beteja vazhdonë edhe me efort. Tashmë me ata që e kanë financuar dhe organizuar këtë biznes kriminal, me grupet kriminale të përfshira në kultivimin dhe trafikimin e kanabisit, nuk është një betejë e lehtë. Ajo nuk bëhet as për një ditë dhe as për një muaj. Rezultatet e para janë premtuese. Lazarati, Dukagjini dhe Lumi i Vlorës ishin shndruar në simbole të bashkëjetesës mes shtetit dhe krimit. Në kurisë të të ardhmes, dhe reputacionit të një popullit tërë. Sot, bastionet e krimit dhe zonat e ndaluara për policin i përkasin të shkuarës. Më herët, ministri i Brendshëm Italisë ka zhvilluar një takim me Fatmir Gjafan në Ministrinë e Brendshme. Marco Minniti u takua edhe me presidentin Ilir Meta, ndërsa pas prezantimit të raportit, është takuar edhe me kreun e opozitës Lulzim Basha. Rikthehemi në këtë pjesë e misionit shumë e rëndësishme, sepse zoti Shala, nëse le themi i referohemi raportit të Guardia di Financës, ku ka një përparim të dukshëm në luftën ndaj kanabis, por kjo nuk mund të shkojë me atë që të paprekshmit janë të lirë, apo jo? Nuk ka sens që ata që marrin të ardhurat nga kanabisi janë të lirë, ndërkohë kanabisi bllokohet. Ju si e shikoni këtë dhe si do jetë kjo luftë për të goditur të paprekshmit? Për t'i përra datë prekshëm, le themi. Absolutisht, tash për bashkëpunimi, shko, krimi organizuar, trafiqet janë, nuk lufton asin shtet, i vetëm nuk i lufton dot. Sa do që mund të ketë originën trafikimi i kanabisit, apo prodhimin Shqipëri, i vetëm nga Shqipëria nuk luftohet dot, nëse nuk bashkëpunohet edhe me palin italiana atje ku shkon prodhimi. Dhe kjo je punësi dokumentimit ligjor të këti aktiviteti kriminal dhe identifikimin atyre që quen bosët e krimit. Dhe vetëm duke u goditur këta, duke u goditur kapitalet e tyre, sepse nëse nuk goditën kapitalet, nëse kapët një prodhim dhe thjesht nuk goditën edhe nga pronat atë, dhe më që të sekustrohen, të kalohen në fazën sekustrimit pronave, atëherë ne nuk kemi bërë asgjë në një farë mënyre, sepse goditën një bos, do vi një bos tjetër që do të zëvëndsoj atë. Unë them që, në paktën unë pash një optimizëm në fjallën e ministrit italian sot, dhe më thonë, a i tha shprejmi që në Itali dhe në Shqipëri nuk do ketë paprekshëm. Se, ndoshta e keni ngatruar, në Itali dhe në Evropë nuk ka fat paprekshëm. Edhe në Shqipëri. Në Shqipëri. Edhe në Shqipëri s'do ketë. Nuk do ketë. S'do ketë, në të ardhmen. S'do ketë, nuk do ketë, pra
Pra, shembulli është dhënë, edhe me proceset që po ndiqen së fundi, tregon, normal, shiko, Alex, ne jemi të vjetën këtë punë dhe gjithmonë ata shofin sa bashkëpunon, edhe sa i sinqertë janë bashkëpunim, edhe ata të ofrojnë bashkëpunimin. Unë them që ata po ofrojnë bashkëpunimin, dhe se ata po i binë doset njëra mas tjetrës për grupët në Shqipëri, do të thotë që ata po besojnë. Po prokuria krimet të rënda. Prokuria struktura e shtetit shqiptar është. Prokuria oficiale policisë gjyqësore, policia ja telefon zbatimin e rasti Cibraks bashkëpunimi ishte. Rasti 4 tëndet Lojë bashkëpunimi ishte, që njoftohet vetëm momentet e fundit. Prokuria e përcakton vetë se kuja delegon po. 300 detyra ja delegon përsi po oficerët policisë. Unë nuk e kuptoj si ÇTB-s etj etj. Unë nuk ve as pak dyshim fjalën e zotit ministër Brançën Italis, por që ti jesh i kënaq vetëm për 4 mujorin e parë, po them 47 ton janë bllokuar vetëm në Itali. Shiko, 47 ton mund të bllokojnë edhe 47 ton tjerë nga i prodhim që ka qenë. Prodhim si vjetshëm, shiko, ajo do vazhdojë një 2 vjet. Ajo prodhimi vjetshëm që ti the ka pas, do shkojë edhe një 2 vjet derisa të evadohet ai mall. Do kapet këtu, do kapet në Itali. Avash po vjen aty ku them unë. Keni gjendje sasi hashashin territorin shqiptar për 4 vite për të furnizuar tregun e Europës. Kjo është prodhim të si vjetshëm. Kjo është. Meqense keni bë pjesën për Andaluzi, ku jeni ti pjesa godise për të bllokuar pjesën e hashashit që keni brenda territorit shqiptar? Absolutisht, po pastaj bashkëpunimi. Tashi që jemi duke folur, ne është duke. Ka një vit. Tashi që jemi duke folur, ne bashkë duke një gomone tjetër, është duke një gomone tjetër në det. Tashi bashkëpunim policia shqiptare. Tani këto momente që po flasim ne. Kush po e bën në zonë? Se po djegën ata. Kështu që po në cilin zonë po është po zhvillohet. Po zhvillohet operacioni, kështu që bashkëpunimi do vazhdojë edhe italianët kanë shumë interes edhe ata shërbimit e rejan kanë shumë interes bashkëpunojnë, sepse në fund fare është ajo parandalimi i futjes në territorin e tyre. Dhe ata janë të hapur, ne duhet sa më shumë. Ne të shikojmë nga ta shihim rrava, si nga ta shihim para. Okay, është rasti i parë që akuzohet një ish ministër i bëndshëm për si dyshuar për trafik. Shiko, ministrat e mbrojtjes në Shqipëri deri në 90-të ka shkuar gjithë. Kemi korrekt. Shkuar gjithë blum. Mos pemë në rast i parë ministër i bëndshëm. Blumi si harrojmë as. Po pra, jo po flasim çon minutë figurshme pak. Domethënë, ministri i bëndshëm ka qenë gjithmonë tanat e muar. Ai është përballë me drejtësinë, do flasi drejtësia në fund. Pra ne u rezervojmë në komentet italiane. Në komentet. Tash akuzohet. Është thuar që kanë mbyllë çështjet për procedurë, kështu që s'ka ndonjë. Po, mandesi i ministrit italian kishte nota optimiste, absolutisht. Dalim të paprekshmit. Fakti i tek të paprekshmit, unë do bëja një sinkronizim me disa javë më parë një deklaratë tjetër e fortë e diplomatit, kryet diplomatit amerikan vendit ton, ku edhe ai përmendi peshqit e mëdhenj që ende nuk janë ndaluar dhe nuk janë arrestuar. Dhe unë besoj se këtu policia është shumë hapa pas, unë kam sjell të paktën, kam një statistikë të gjykatës për krimet e rënda, një krahasim të viteve 2016 dhe 2017, procedime penale, cilat kanë përfunduar gjykime grupimesh kriminale, që janë shqyrtuar dhe përfunduar në gjykatën e shkallës parë për krimet e rënda, ku në 2016 në total janë 30 dosje, gjitha me dënime fajësie, ndërkohë që në 2017 janë 37 dënime. Unë jam, i kam ndjekur që gjitha këto procese nga e para tek e fundit dhe në asnjë prej në asnjë procese ato. Ato 2017 një pjesë janë proces. Jo, këto që janë 37 janë të përfunduara deri ndërkohë që ka tjera që janë proces shumë. Absolutisht ka edhe tjera procese. Por unë për shkak të punës i ndjek që gjitha këto procese nga seanca e parë deri tek e fundit dhe tek asnjëra nga ato nuk ka peshq të mëdhenj. Janë që gjithë kultivues, s'ka të paprekshëm, do thua. Nuk ka të paprekshëm. Po, ata të paprekshëm. Po ndaj ka emrin ai i paprekshëm, se nuk preket. Po çfarë mendonin që do ndysh ka përderisa zgjidhëm siç thonë. Jo, unë thash ka nota optimiste, unë shpresoj shpresoj të ketë, po pa pasur fakte. Zoti përpara se të kaloj fjalën zonës ministrit, zoti Hajdari, nga provoja juaj si zyrtar i lartë i policisë se të paprekshëm nuk është se lindën tani 4 vjet e fundit. Ka kemi 27 vjet në këtë vend me të paprekshëm. Problemi është kur kthehet në fenomen. Kush e pengon? Ju duhet të bëni një pyetje teknike. Kush e pengon policinë të godasni të paprekshëm? Politika. Ka pasur nën kontuaj tuaj besoj. Të paprekshëm problemi është ashtu, problemi është momenti kur kthehet fenomen. Po. Përfshirja janë shumë elementë që ndikojnë, që nga lidhet që kjo janë duke fillu, që në fushata, që nga mështetja që kanë, sepse kjo zotëria që ka dy patentat zotit Tahiri në makinë, mështetje politikë është kjo, që gjenën dy makinë. Se unë nuk e kuptoj se si mund gjenën patentat e mija, qofte patentat automjetit, apo patentat e anive që kanë gjitha aty, se si mund t'i gjesh në një automjet e një personi tjetës që atë dëlloj lidhe që mund t'kesh me të, sepse nuk është aq më tepër duke pas parasysh që ka qenë ministri i brendshëm.
Dhe normalisht njerëzit funksionojnë. Shpjegim do t'i japi zyrtarisht edhe zotit Tahir në etim. Dakor, dakor, absolutisht nuk e diskutoj çdo kjo. Nuk është edhe një çudi e madhe që janë gjithë ato dy. Kalojmë tek të paprekshmit të zonja Voda. Çfarë do ndryshoj duke patur që ju siç ju e that ka një ndryshim qasje përse duke luftës në kanabisit, po për të paprekshme. Qasje të cilën në fakt e ka trumbetuar edhe kryeministri në mbledhjet e task force-ave që kemi patur. Kryeministri vet ka bërë thirrje që përveç fazës së parë e cila pothuajse mund ta quajmë të përfunduar me sukses, pra të hequr Shqipërinë nga harta e vendeve që kultivojnë kanabis, faza e dytë mbetet pikërisht lufta kundër grupeve kriminale, krimit të organizuar dhe aseteve të tyre. I keni nëse do të shikoni paprekshëm se kjo është pyetja. Si, po, tash informacione ka. Unë jam optimiste dhe jo vetëm ministri italian që tha gazetari, sepse nëse do të shikojmë thjesht numrin e personave të proceduar, numri i personave të proceduar ka qenë në trend në rritje në 10 vitet e fundit. Domethënë, sidomos edhe 2016-ën, 2017-ën, numri i proceduar ka qenë shumë i lartë, i të dënuarve gjithashtu shumë i lartë, edhe numri i grupeve kriminale, grupeve, nuk po flas për grupe të strukturuara, po flas edhe për grupe të thjeshta kriminale, ka qenë në rritje. Nëse është i strukturuar. Grupe, ne zakonisht kur ju e dini, policia në statistika, bashkëpunimi thjesht. Në qenë se nuk ishte përgjigja që të shumë grupe kriminale dhe organizatat e keni identifikuar se kanë qenë të gjithë fushat në partinë socialiste në 2017. Sepse numri vjen në rritje, do të thotë që kanë vullnet për t'i luftuar. Kanë qenë pjesë e fushat partinë socialiste gjatë vitit 2017. Operacionin shumë të sukses shumë të policisë së shtetit gjatë gjithë verës, operacionin vjesht 2017, ku janë goditur asetet palishme të këtyre personave që shëtisje në përrug dhe që quen të paprekshëm, dhe përsa i përket luftës kunder trafikimit, duhet të kthejmë pak të kajo që preku zoti Hajdari, sigurisht që ajo nuk është lënë më janë, sepse plani veprimit nuk ka vetëm kultivim, po ka dhe pjesën e trafikimit, dhe mi afton të përmëndim gjatë gjitha periudhe operacionet të sukseshme të policisë të shtetit në bashkëpunim madje edhe me prokurorin. Përsa i përket të paprekshmëve, kam edhe diçka, kam edhe një koment, kam edhe një koment dhe duhet jam të drejtu zotit Shala pa tjetër, edhe jam optimiste sepse zoti Miniti shpreu gatishmërinë e tij, ministri brendshëm italian për të bashkëpunuar, krimi tashmë grupet e organizuara nuk operojnë në nivel nacional, dhe këtë zoti Hajdari e di më mirë se unë sepse është polici vjetër, krimi sot operon në nivel transnacional. Ka dal një lajmë sot. Transnacional, dhe nëse ne do duam të jemi të sukseshëm për të goditur grupet e strukturuara kriminale, klanet të cilat operojnë në këtë fush, sigurisht që na duhen lufte përbashkët me vendet tona fqinje dhe grupet përbashkëta hetimore. Në këtë drejtë, edhe policia... Se ka patur një lajmë si kërpare italiane ju ka sjell disa informacione, disa dosje të rëndësishme gjatë kësaj vizite, është e vërtet? Ja. Nuk është vërtet. Jo, nuk është folur për dosje të veçanta, absolutisht, është folur për mënyrën e bashkëpunimit se si do të bashkëpunojmë pikërisht bashkë në luftën kundër krimit të organizuar. Para se të kalojmë publicitet, se ka shumë interes edhe nga redaksia lajme për diçka detaje përse përket vettingut kur fillon sa do zgjas, kemi ndonjë gjë konkrete si proces? Ne mendojmë që shumë shpejt, brenda një domethënë deri në fund të vitit, në fund të dhjetor, po ndoshta edhe më shpejt të mbarojmë komplet, të vendosim kriteret, bazën ligjore, pra gjithçka, dhe pastaj të fillojë një proces normal skanimi ku besoj do të jenë të përfshirë për të qenë transparent edhe ndërkombëtar, ndoshta edhe shoqëria civile. Cili ndërkombëtar? Pameka apo misioni ka misione që asistojnë policinë shqiptare. Ka misione që asistojnë policinë shqiptare, kështu që ndoshta në detaje do të ishte më mirë më vonë të bënim edhe një ndoshta edhe një mision tjetër për të folur vetëm për vettingun. Ka të bëjë me se është një shërbim i brendshëm brenda ministrisë. Si do funksionojë me vettingun apo s'ka? Është shërbim i brendshëm, sigurisht që është pjesë e kësaj gjëje dhe sigurisht që do të furnizojë me në farë mënyrë, po patjetër, patjetër. Po nuk kjo ato shërbim. Absolutisht. Si funksionon për vitin e policisë në shtet? Absolutisht që nuk e funksionon sepse me të njëjtin logjik do testin për reformën drejtësimi. Qëse kemi prokurori, kemi polici gjyqësore, kemi prokurori që ndjek krimin, atëherë nuk kemi pse i bëjmë vetting gjyqtarëve sepse atëherë do dublojmë punën, do dublojmë punën e prokurorisë. Jo. Jo. Absolutisht. Kjo nuk ka funksionuar ÇÇBA-ja. Jo, nuk është që nuk mund ta them. Diçka që nuk ka funksionuar. Nuk mund të them. Nuk mund të them dhe nuk mund të them dhe nuk mund të flas për këtë gjë. Nuk mund të flas dhe nuk mund të them për këtë gjë. Por fakti që mos bëhemi qesharak. Por fakti që ne kërkojmë dhe e kemi vënë integritetin e punojësit të policisë të parin
në luftën kundër krimit organizuar, për ta siguruar këtë, sigurisht mendojmë që ky proces është i nevojshëm. Okej, faleminderit zonja Voda, edhe për ju zoti Shala ka një pyetje me shumë interes nga redaksia. Pak në cilën zonë po zhvillohet ky operacion aktualisht, nëse mund ai thoni. Pati ku zhvillohen vazhdimisht. Në zonën e Vlorës, po thua. Po. Okej, faleminderit, publicitet dhe rikthehemi më pas.